Shërbimin e Vojcava Ismailej dhënë për Fatos Mamutaj, i cili në fakt ka marrë azilin me këto deklarata, dhe regjistrimin e kryer nga Artan Hoxha për ish-punonësin e Dijes Elvis Matej. Ky punonës është prejo se Ilir Meta ka përfituar parat në përmjet kompanive të Arjan Laqe dhe kompanis BTT të Agron Qeles. I pyetur nga SPAK, Qela ka mohuar se ka lidhe me kompanin BTT dhe me aq është mbyllur hetimi, duke mos ndjekur parat dhe duke mos hetuar apo ngritur akuz, as për kompanin Agron Qeles dhe as për kompanin e Arjan Laqit. E katërta, për dosin e fibrave optike, në asë moment nuk ka një komunikim me Ilir Metën apo që Meta të ketë kryer veprime aktive. Të gjitha veprimet janë kryer nga Monika Krymadhi. SPAK nuk ka hetuar përfshirjen e Edi Ramës pasi sipas SMS-ve të Monika Krymadhi, të celularit të famshëm, ajo është takuar me Edi Ramën me datën 19/10/2014 dhe ai ka thënë të bëhet me urgjencë. Pas këtij takimi, gjithmonë sipas SMS-ve të celularit të Monika Krymadhi, dhe sipas dosjes SPAK, pas këtij takimi, Milena Harrito, ministra e Edi Ramës, firmos procedurën e cila nuk sjell asnjë pasoj e nuk kërkon fonde buxhetore. Por, edhe si kur ta marrim të mirëqen, SPAK, për këtë procedurë të quajtur korrupsion nuk ka asnjë veprim hetimor për Haxhin Astun, që ka firmosur, për Harritën që ka firmosur, që kanë kryer dhe firmosur procedurën dhe as për Edi Ramin, i cili, në takim me Monikën, me Monika Krymadhi flas, jo vetëm që ka firmosur, por ka dhënë dhe lejen e KKT-s për këtë subjekt. Vazhdojmë me pikën 5. Piro Gjigjus ju komunikua rreth shtëpie dhe ju dha kjo mas vetëm se i kishin lënë një takim Monika Krymadhi me drejtorin e Vodafonit. Dhe përmendën dhe favorizime për kompaninë celulare, por tërthërorësi dhe pa përmendur specifikisht asnjë fakt dhe penal. Nuk ka asnjë akuzë penale për askënd tjetër më sa thuhet se paska favorizuar Piro Gjigjo. Gjyqtari si rallë herë ndryshon masën duke e lehtësuar detyrimin paraqitje. 6. Lobimi dhe pasuria, se këtu kemi një dokument ekskluziv sonte. Lobimi dhe pasuria. Nuk kemi argument të fort pasi ende Monika Krymadhi nuk ka dhënë asnjë sqarim, por një gjë është fakt, në asnjë nga veprimet e pagesave apo transaksionet bankare, Meta nuk ka as firmë, as komunikim dhe nuk ka dini për çfarë është bërë. Këtë do e vërtetojmë nga një dokument që kemi nga Departamenti i Drejtësisë i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, pra një korrespondencë ndërmjet me Keoni de Farës. Po, de Farës. Para se shkojmë tek 7 tek e fundit ose lexojmë tek këtë, me standardin Meta do duaj që për intervistën e Arbena Metaj duhet ishte arrestuar Edi Rama, Erjon Veliaj, Belinda Balluku, sepse në qoftë se janë deklarata intervistash, janë shumë të rënda dëshmitë e Arbena Metaj. Tani shkoj pak, jo duhet shkoj pak tek kjo, është shumë gjendje sekond. Vetëm një moment që ta trajtojmë më vonë. Dokumentin e se emri Ramës është hequr edhe nga dosja Berishës. Shikoj, po, rezultati të trajtojmë deri pak në ekran dhe këtu ishte emri Ramës. Trajtojmë në parim se nuk mund të trajtojmë në detaj. Është ne jo mund të trajtojmë detaj. Tipo, ju po, duhet jemi i qartë me publikun. Është në anglisht letra e Faras, Departamenti Amerikan i Drejtësisë, 30 janar 2017. Është në anglisht, do t'ju lexoj në shqip. McCain Group u punësua nga partia LSI e Shqipërisë në janar të këtij viti për të rritur bashkëpunimin mes Shqipërisë dhe SBA-s. Në lidhje me një marrëveshje sipas kërkesave të Farës, dorëzuam punimet e letrës dhe përfunduam regjistrimin. Individi që ka nënshkruar marrëveshjen në emër të partisë së Lirisë, fatkeqësisht nuk ka qenë i autorizuar për ta nënshkruar atë. Ne nuk e dinim atë në atë kohë. Kryetari i Kuvendit të Shqipërisë, zoti Ilir Meta, erdhi në SBA për inaugurimin e presidentit dhe zbuloi problemin e marrëveshjes. Ai na informoi se individi që ka nënshkruar marrëveshjen origjinale dhe ka identifikuar objektin e punës nuk ka qenë i autorizuar, është letra e farë kjo, ishte thoni amerikan. Nuk ka qenë i autorizuar. Filluam të korrigjojmë fushën e punës së marrëveshjes së shërbimit duke përfshirë nënshkrimet e autorizuara. Ne besojmë se do të ishte në interesin më të mirë të gjithëve që të zëvendësohet marrëveshja e pavlefshme me marrëveshjen e korrigjuar si dhe të gjitha ekspozitat. Faleminderit për konsideratën tuaj, me respekt. Tashi, kryetari është Vangjel Tavo që ka marrë avokati Fistedi, është një avokat grek. Dhe tashi Tavo në SPAK thot duke mbajmë mendun thot këtë moment. Ai ka përkthyer. E kupton?
Pra, prit, ky është personi që ka firmosur, dhe kur ka vajtur, jo, ka Fistetis, greku, miki i Tavos. Tavo ka qenë përkthyesi. Po, Tavo ka qenë përkthyesi. Dhe, tashi, vjen problemi këtu. Pra, personi i autorizuar është grek. Kur vetëm Meta në Amerikë, shikojnë, i thotë, se nuk ka autorizim njeri, thotë, për të lobuar, se unë këtu kam marrë si kryetari i kuvendit, nuk kam nevojë të loboj, unë i kam vendet e senatorët, a kupton? Tash ne ndalojmë këto fakte penale. Ky është problemi, ky është dosja e lobimit. Unë nuk do të shkoj në detaj për pozicionin e këtij lloji. Se ai ka denoncuar, se ky është denoncim që ka bërë. Një minutë burr. Mi vazhdo ti më fal. Unë nuk kam diçka si mbajë burr. Po një sekondë burr tash, po lemet një herë, dy herë, tre herë ti je jiftë për mendin tim tash ti ç'a do debat kot. Po ç'po bëj ti? Lemë, le ta mbaroj unë këtë burr me detaj. Ti sa orë që nga akuzat ti. Vazhdo ti, jepi. Pjesa më e rëndësishme. Po do të japu në vlla, se po vazhdo ti me detaj. Po çfarë puka marr? Stëndërpreva. Po mirë, po ç'ishin ndërpreva? Stëndërpreva. Për etik, nuk është avokati që ka çështjen është në mbi limitet edhe ka të drejtën e Zotit për ta mbrojtur. Se mi mos e më në bëhet. Ora ke mision bëj. Ke mision e bëj. Ke mision e bëj edhe vetëm me çimin. Po më rrocon diçka, rrocon diçka. Seriozisht. Pra dhe një herë. Avokati kredi këtë opozitë. Pra çështja e lobimit është një bluff. Që është menduar, tashi, shiko Gencin, vetëm në kohën e Enverit në kohë kishte lindjen e mendimit. Dënoj dhe lindja e mendimit, e kupton? Ajo nuk është ekzekutuar, pra është nulë, mos t'i hymë kotë. Dhe këte këtë dokumentuar nga një dokument zyrtar, Amerikan, që thot, Zoti Meta nga bëri me dije, thot, që kjo pun duhet, se s'kemi në nevoj të lobojmë. Se, ajo kupton, këta e kanë ngritur akuz, këtë pun, pun e lobimit. E kanë marrë në pyetje e Vangjel Tavo? Po e kam marrë, s'ma e mund, thot, Vangjel Tavo. Kryetari Bashkisë Marës. S'ma e mund, po. Përkthyesi. Po, pra. Sepse, kur ka qenë Meta në Greqi, është takuar me këtë Fistetis, i ka thënë Meta, do të shikojmë këtë punë, i ka thënë, e njërën tjerë, po nuk kam, sepse unë nuk jepi autorizim, thame, në mëgjëra, kryetar ku vëndi dhe unë, do veja atje, nuk ishë nevoj të loboj këtë punë për mua, se kish pozicionit të tilë, unë ishë kryetari ku vëndi, s'kisha nevoj të loboja për këtë punë. Dakord? Ka që është gjithë historia dhe nuk ka bërë pagesa edhe historia të kësaj natyre. Tashi, këtë dokument, këta të spakut, e nxori Zoti Meta dhe në seancë, ata rinin një akshu me duart lidur e shikoni dhe nuk reagoni fare. Sepse ti ke barë në provës, unë po t'jap një informacion për gjyqtarit t'ja dha këtë dokument dhe gjyqtarit ta nuk është në formën e kërkuar nga ligjit, unë nuk mund t'a administroj. Faktikisht, kjo është një fotokopi që është marrë nga original dokumenti, dhe kupton, e gjithë praktika e kësaj pune. Dhe këtë unë e kam, unë si Gencë, e kam ditur, e këtëm për para, që kjo histori dhe kurs më ka shkuar në mëndja, që si mund të ngrihesh në një akuzë për një transakcion qofte dhe të menduar, po të pa ekzekutuar. Se të që kërkohet një pasoj, apo ja? Pa tjetë. Kërkohet një pasoj. Pa një unë duhet pysë konkretisht. Qes dijen e rëzon vetë Kastrioti Ismailaj. Lobingun e regjistron këtë dokument. Për që fara është një lirë me të mburë? Për telefonin e Monikës? Nëse dy që është kryesore që mund ta lidhen Ilir Medit është lobingu dhe Qezdia. Shikoj Gencit. Por këto dyja bien. Çështja e lobingut dhe Sjarova. Çështja e Qezdia duhet kuptoni një gjë. Kjo është çështje e gjykuar. Është dënuar Kastrioti Ismailaj lidhje me këtë histori. Dhe do t'ju them një element shumë të interesant të